Mbreti Charles i III prezantoi në Parlamentin Britanik planet i qeverisë për vitin e ri legislativ. Qëllimi sipas tij është ndërtimi i një të ardhmeje më të mirë përmes dekarbonizimit, zbatimit të masave për të shmangur grevat si në sektorin e shëndetësisë, por edhe zgjidhjen e krizës së strehimit. Ndërkohë që sfidat ndërkombëtare që prekin njëzën e britanikëve nuk janë harruar. Ministrat e mi do të punojnë ngusht me partnerët ndërkombëtar për të mbështetur Ukrainën, për të forcuar NATO-n dhe për të adresuar sfidat më urgjente të sigurisë. Kjo përfshin pasojat e akteve barbare të terrorizmit kundër popullit izraelit, lehtësimin e mbështetjes humanitare në Gaza dhe mbështetjen e kauzës së paqes dhe stabilitetit në Lindjen e Mesme. Charles i III tha se antisemitizmi duhet luftuar dhe se nazizmi nuk do të harrohet kur. Ai garantoi se qeveria britanike do të vazhdojë të mbrojë sigurinë mbar botën. Ky do të jetë një vit vendimtar për konservatorët, pasi në janar të vitit 2025 do të ketë zgjedhje të përgjithshme.